ati artikulli mund të ishte edhe komisioni kundër komisionit ose Europa kundër Europës. Ai referoi faktit se Europa të tjera standarde kërkon për gjyqësorin polak dhe të tjera për atë shqiptar. Gjithashtu edhe ministrat e Kosovës dhe Maqedonisë në Tiranë kanë pohuar se komisioni nuk u ka sugjeruar të ndjekin modelin e reformës në drejtësi që ka ndjekur Shqipëria. Çfarë standardi ka Komisioni Europian për drejtësi në Shqipëri që nuk i ngjan vendeve të tjera të Europës apo të Ballkanit Perëndimor? Dhe për kryeministrin Rama, në progres raport përmendej keqpërdorimi burimeve dhe funksioneve publike me pretendimet për blerjen e votës dhe rrjedhjen e të dhënave personale të ndjeshme që mbulojnë preferencat politike të qytetarëve duke ju referuar patronazhistëve të Partisë Socialiste. Pasi në progres shprehet ky shqetësim, a vazhdoni ju të jeni krenar për patronazhistët e Partisë Socialiste dhe do të vazhdoni të përdorni ata në zgjedhje? Faleminderit. Thank you for your question. Faleminderit për pyetjen tuaj. I think that the European Commission mendoj se Komisioni Evropian është shumë i qartë për standardin e sundimit të ligjit në Bashkimin Evropian. Në Bashkimin Evropian po merren hapa kundrejt atyre shteteve anëtare të cilat nuk u përgjigjen këtyre kritereve. Në lidhje me Shqipërinë, reforma në drejtësi është përkthimi i të njëjtave parime. Të njëjtave parime ku kur u mor vendimi qartësisht nga kuvendi e Shqipërisë për të miratuar reformën në drejtësi, kemi patur një situatë specifike për gjyqësorin, dhe kjo është arsye sepse në atë kohë u mor vendimi për të kaluar procesin e vettingut, i cili po jep rezultate dhe ky proces duhet të zgjatet. Dhe në fakt, pikrisht si tillë, ai po shihet edhe nga vendet të tjera të cilat janë të interesuara, jo domosdoshmërisht në Ballkanin Perëndimor, por edhe në Ballkanin Perëndimor, por edhe në fqinjësinë tonë më të gjerë. Po studiohet kjo reform, pra nuk aplikohet kjo gjë tashmë tani në këtë moment, po mund të aplikohet nga vendet të tjera në të ardhmen, dhe është e rëndësishme pikrisht edhe për këtë arsye që procesi i vettingut jo vetëm të vijojë, por të përfundojë në Shqipëri, dhe pikrisht pra për këtë arsye sepse po bëhet pikë referimi edhe për vende të tjera në rajon, por edhe më tej gjithë. Që nga që e bashkuara, qoftë në anën republikane, qoftë në anën demokrate, në Britaninë e Madhe, pastaj në Europën Perëndimore, pastaj në Europën Lindore, por pjesë e Bashkimit Evropian, deri në Zeland të redhe në Australi, nuk ka parti politike pa patronazhist, që të jemi të qartë. Mund të kenë emrat ndryshëm, por patronazhimi është infrastruktura e një partije politike që hynë për fituar zgjedhje. Dhe unë jo jam krenar për patronazhistët, me gjithë s'kam folur për ta pas zgjedhje, po jam edhe më krenar se qishe për para zgjedhje. Sepse pa ta, faktikisht ne nuk do të ishim një makineri e pathyeshme, po do të ishim një foltore. Ndërkohë që raporti flet për pretendime që po hetohen. Nuk flet as për patronazhist, as për socialist, as për që kjo është për publikun, se nuk do ta lexojnë raportin njerëzit në çdo detaj. Flet për pretendime që po hetohen. Dhe natyrisht, të hetohen deri në fund, nuk do zgjatem më tutje për të përsëritur që këtu s'ka pasur asnjë problem me asnjë dhënë personale. Fare. Sepse natyrisht për shumë kënd në vendet europiane kur flet për kartë identiteti, flet për një kartë e cila përmban brenda të dhëna sensitive për personin, shëndetësore, financiare, sociale. Karta jonë është një targë që s'ka brënda asgjë, me një numër, që nuk do të thotë asgjë. Nga vipamja e të dhënave sensitive, për flasë personale. E pare, dyta, të dhënat, targat, kanë qënë në internet,
prej vitesh. Streti, ato nuk janë të vlefshme dhe nuk kanë asnjë lloj peshe dhe nuk duhen në punën e patronazhizme. S'duhen. Ç'a duhet? Ka numri i kartë. Dhe për këtë arsye ne nuk kemi pasur në bazën tonë të dhënave këto element. Po, këto janë çështje që le të jetojnë deri në fund, nuk ka si problem. Që ta mbyll, jam shumë krenar për patronazhistët, edhe më krenar se ç'isha para zgjedhjeve, sepse thash. Do kishim marrë në fakt jo 74, po 77 mandate, në qoftë se jo patronazhistët, po shumë nga ata që na votuan nuk do kishin ngatruar numrin e deputetit me numrat e partive të tjera. Dhe në këtë fitore, kontributi patronazhistëve është i pazëvendësueshëm. Përshëndetje, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Për ju, zotë ambasador, a mund të konsiderohet Shqipëria si një kazus që Bashkimi Evropian të mund të ndryshojë metodologjinë e tij?